Rreshjet e dhëndura të shiut në Kukës kanë shkaktuar probleme në qarkullimin rrugor në akset rurale dhe nacionale. Si të shiet në pamje, ka rreshtje masive të gurve dhe dherave në segmentin Ura e Zapodit Shishtavec, pjesë rrugës Kukës-Shishtavec 22 km e gjatë. Kryetari i Bashkisë Afet Gjici thot se me vendim qeverie ky aks i ka kaluar në menaxhim arëshës. Ne nuk kemi fonde të mjaftueshme në fakt të mbajmë të rrugë. Rrugë Shishtavecit është rrugë shumë e rëndësishme. Realisht ne me sforcë kemi mbajtur në gëndëshmëri të durë, por falënderues tek kryeministri bëm të mundur që t'ia kalojmë në pronësi arëshës për ta mirëmbajtur rrugën e Shishtavecit. Pa diskutim që rrugë Shishtavec në fakt do ndërhyrje edhe në asfalt. Jo vetëm thjesht për mirëmbajtje për gurët e rënë nga shirat apo bora, po ka nevojë për riparime të pjesëshme në disa segmente të rrugës. Por sërish problematika mbetet e njëjtë. Firma kontraktore Marsi ka punuar vetëm tek ura e Koloshit, ndërsa pjesa tjetër e rrugës është drejt degradimit. Ndërkohë që edhe segmenti rrugor që lidh qytetin e Kukësit me aksin Kukës-Morin është nën pushtetin e ujit dhe e dherave.